E rëndësishme është që kësaj radhe të vazhdojmë të kthehemi në punë për të bërë diçka për këtë zonë. Fjalët e shumta janë fugarallik, thot populli. Por e vërteta është që Elbasani kësaj radhe ka peshën më të rëndësishme të një rezultati i cili do të jetë vendimtar për drejtimin që do të marrë Shqipëria, për atë që do të duhet jetë Shqipëria jo në 4 vite të ardhme, por në 10 vite të ardhme. Përballë kemi një grup njerëzish, Iliri, Monika, Saliu, Luli, të cilët i kemi provuar. Tani, le të thotë njërë, këta janë ndryshimi që po vjen, apo këta janë ai ndryshimi që mos artë kur. Dhe unë besoj që këta nuk e meritojnë. Këta janë bërë bashkë, jo se i duan të mirën katunit ri, jo se do vinë nga bëjnë kanalizimit u rezeza, jo se do vinë nga regulojnë ndryqimin publik, jo se do nga regulojnë ujnë e pishëm, jo se do nga merojnë legalizimet, jo se do nga bëjnë punët publike që kemi nevojë. Por këta duan, s'ka nasi lidhe me ne, këta kanë hallë në vetë.